Ju keni prej shumë vitesh që menaxhoni një dyqan fruta perimesh. Ushqimor. Një supermarket. U bë tashmë prej 6 vitesh më zgaboj, apo jo? Çfarë thotë? Po. Kush nisi si një biznes i vogël dhe ngeli si një biznes i vogël? Aq. Okej? Okay? Kush nga neve më? Aq sistemoj mi ju të katër. Ne të katër kemi ushqimore. Po, jeni ushqimore. Keni shumë vite që e bëni këtë punë. Tani ka ardhur koha për ndryshim. To vezët i keni kontrollu këto vezët? Po, po. Vezë janë ato? Janë vezë struci. Erman, riemëro stafin si që ka i e një kompanija shumë serioze. Ja, ti këtë e Baywatchit. O Gjullo, o Gjullo, në keli dora, o Gjullo, në keli dora. O morë, o thyje, thyje, më morë. Gjenti, ti nuk negocion asë njëherë me pozicionin tëndë. Unë shumë. Gjulli, defteri mbi të gjitha. Lala, andi, tu, andi. Albano kërkon vetëm rritje në detyrë. Në, andi e më pjangë, o njënë, andi e më më. Asë do të dhe mi gjënë shumë serioze. Po, më përto. Ashtë një gjënë që... Do i pëjmë gjënë atë si në Europë, pa këptonë. Do të një organizim stafin, nuk ka më shumë. Fa, gjënë, ka, punë, kle, ka, gjënë, ho. A, këto. O, shi, funksion të ashtë me profesionalit. Po, iqet shumë gjakitin, që të marim vesh, iqet. Një me përkom këtë baklava, po e majtë shumë, pëse... Lesho e pasere, shije. Lene, po të thënë të shije, do bëjmë një gjo me aglomeracion progresiv, që sepse kë kompanija është e madhe, më kuptoj. O, lene, o, shef, o, shef. Dyqani 8-2. Kompanija e madhe ajo është diqen. Duhet të jemi optimist, o jun. Po që optimist me lale? O, lene, shif më lartë, më po, më shif nga këtu dhe aty e brapa. O, shef, o, shef, o, shef, ata bëj pyetje. Ata bëj pyetje shumë të rëndësishme. Ato ullni të beratit i fusim shlirë se kanë për të prish. Ja, sa më pungur ke folti. Po jo të ashtim, për e dhjerë. Ta shi, ti limi e lafet, të filloj me emërimin e stafit. Ta shi, si pas fusave për kacët do të ndajmë në departamente, komplet sektore, të kuptonë, do të ndajmë departamente në sektore, dhe kështu do funcionë në biznesi, me sektore, dhe me skaleve, kuptonë. O lalen, më kuptonë, apo jo, më sfolë ku flasun. Unë jam, e di kush jam unë? Unë jam CEO. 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 Po qatë CEO, ti dhe që pari që i stufin o bret CEO tani. Ure, kafsh, jam CEO i kompanis, unë jam i përgjegjur. Fal, që ty tje ka. Ti e si me thonë, je nona. Po pra, nona e kompanis. Fal, fal, i pyetje kam. A ti fush në shlirë ato lidhë e beratit se kanë për të prish? Jo të ashtë gjenti se më shkanë fare, jam CEO. Mos më folë shumë, fal, është të ka protokoll kur flitet. Mos më bota shqitë që të lasin me memo. Një gjotë ashtë. Ati, departamentet do... Unë përveç, CEO-s do mbuluj dhe human resources. Qo kjo më? Burimet njërzore. Shumë mirë ke menu. Ato burimet me që i kena, ti mushim ato shishet, ti vëm tap, ti shesim ujtë gazum, hapim edhe i lavazh. E, qa do me të kemë burimeve që... Nuk burë lujë më dha, ati që të burë njërës, për burë njërës. Po mirë më i fusim shishet, i shesim tap. Jo, jo, që gjithë e burimi zë napi ujtë. Nga le shikonë se unë për këtë punja, i dit i keni bukra do në të mira, por e keni pa gabim, do të orë lënë. Ta shi, ti gjenti, nga shitës, do bojesh agent shitjesh. Burime lale! Bravo, Gendi, bravo. Nuk më thot njëri agent mu, mos kena lafe. Unë s'punoj asë për shishin, asë për shikun, asë për cian, asë për KGB-n. Unë jom Gendi, kam qeni neshëm, s'kam vjetë të gjenë, më më thuj agent mu, nuk po më spionun, mos kena lafe, se për shonën, mos s'poni me neva. Qëtësohë më, për pëse ma mura për kesh, më për pa kishtë të cero me të kesh, më lale. Dhe vila nike 15 vjetë që e njejtë thua bruspion, dhe më lale. Kujtë i thua agenti, se kujtë i thua agenti, se kujtë i thua njërë ju. Mi më për një shqitë, për shatë themë të të Allah, shumë për qërë. Një shqitë, agent. Ta shi ti, Ulo. Po, Ulo. Ti tani, e ke më shtysh pozicioni që bëndi, unë që bëndi? Po, pozicioni është të këshu. Shumë po, ti ta shi, do jesh drejtoni polo, do jesh drejtoni politikave mikro, makro, ekonomike. Ajde, Juli, ajde. Ajde, ajde, uftim qif për Antalja. O ljane, e ekonomisti më bërë. A defteri? Defteri, defteri. Defteri, ma vla, që të shënon, bukur, super. O Kleo, o Kleo, o Kleo, një pytje kam. O jo Kleo, mërë. Ceo, më bërë. Ceo. Ato u litë e beratit, i fuzim shtirë se kaj për du prish, për dy sytë bavë. Po jo, më mos i fund të akoma se kena ndje dhe më të rëndësishme, ta shqipon taj manuare, po hapin sektorët e firmës, po bëjmë atë skaletën e punës, më burë. A kupton? Janë sektorët, janë sektorët, janë... Albano! Ti tani, Albano, ke përqen administratori i përgjegjësve të për transportin e produkteve të përcaktuara në verën e kompanisë.
Hajde Albana, kam çiftë. Hajde, hajde. Sa do mërit e droga? Po jo, ma bu, nuk e kupton, ve. Je shofer, a kupton. Je shofer, ma. Po shofer isha, më se ma ndrojt e mreko. Po, ta si e drejt. Erman, kompania juaj duhet të jetë në nivellet e kompanive më në zë. Po, të përcaktuara. Jo, s'dua. A kupton? Jo, ma jo. Ta si, shiko, ta si. Si të kemi sukses, ne duhet të globalizohemi, nuk do të qofim ka ish parë. Qa të bëjmë? Do globalizohemi. Do hapim, do kem vizionë, njerëzit. Po ti falo buri dhe t'uaj nëzirë globin, globalizohemi direkt, na. Ja, mbaroj si mua bërë. Po nuk është ka që e lesa një glob, nuk është ka që e lesa një glob. Duhet kemi bashkëpunim me kompanit të tjera. Po kemi, ma vla. Kemi bashkëpunim papam me këtë lotën këtu. Ganiu tha, veni 2 skedina, mjeti 2 kile damote. Dhe me thonë, e, qite, mjetë, ja. Po prak me klering, është me... Ja. Qa klering, ma, është musliman, ma, vla, qa klering. O, vla! O, Njullo, është klering, ma, burë, është me klering. Ja, ma, ja, nuk ka klering. E, i thot, njep, jap, kaq. Po, pra, është klering. Po, so, pra, klering, po, sure, jo. Po, që është klering, se ka për të heqë nga puna. Po, së është klering, ma, vla, të shi, si, qa klering. O, Njullo, e në bek të ashtin, po, të ishte prap në kjo klering që vëtë, po. O, ma, o, vla, e më tha, njep, jap. O, ma, kam i pytje, o, ma. Nuk jam mamër, nuk jam mamër. Jam Ceo! A mos, jam kurios. Ato u lijtë e peratit, të fusë në shpirë se kanë për të prisë, është ju ratë djeli. O Ginton, po ndalu i qik me u lirin, ma burë. Në adhëm e se nuk t'ike në u lirin atë. Si doni. Aty e shumë. Atje, tashi, qatë do bëjmë? Qatë do bëjmë? Do në qojmë një hapë më për para kompanin. Duhet i vendosi një slogan. Më kupton kompania, do slogan. Slogan? Slogan, o vla, si që ka tringu. Si që ka AMC-ja, si që ka Konadi, ja kupton? Për shemë, e ka AMC-ja, ju s'jeli më afer, po? Në vetemi. Ju s'jeli më afer se AMC-ja. Po, o, a të themu një. Po, ku do futemi nga ty 30 vjeta, bra, si njërë. A të themu një. Po, anë shosh. E, a ka tringu, për shemë, për te i kufive? Po? E ne bëjmë ushimore, mrena për mrena kufive këtu. Jo! Bukur e kape, po jo, ta mom. E ka tringu për te i kufive, ne mund ta bëjmë. Por te kufive të tringut. Po pse se bëni kështu nëse merrni një. Po Zhani i pyetje kam. Po nuk jam Zhani anse se më. Po më themin kyçet më por më stresove fare. Ha. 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 Un mi ka për të prish shumë bukur. Ja ky është slogan shumë bukur. Ullite, po më çfarë fut kota shi aty. Po pse se bëni kështu? Po ka merrni një ide shumë evropiane. Bëjmë kështu. Shesim gjëra të mira. Super. Super. Jo, nuk se të mirë të ishesi, më të mirë e kemi. Unë shë bugur, po nuk është aqë shumë i bugur. Konati, për shumë. A ka artist në cilësi, mjeshtra në Leverdi. A ka këshu, si ta bëjmë në të shi? Ne bëjmë artist në cilësi, mjeshtër marangos nga gjitha anët. Super. Shtrojnë plaka, gjona, tuba, atë për qërë. Shlirën dhe e leva marë, mund të vazhdojsh, për që shkë shumë i qësë... O Zhani, Zhani, një pyte kam. Unë jam Zhani, o kafsh, jam Ceo. Roga, sa na bëhet roga? O qanë roga më punë, i se kam më punë. Fajta, bëj pyte, va. Ceo, qa do më thënë? Ceo? Po. Që jam unë më punë. Po, që jeti, bra? Po jam unë pra Ceo, se ku do të... Po, qa do me thënë, a i kua e shumë shqit, që do me thënë? Ceo, jam Ceo, ta shi. Po si e vetë Ceo ti pa dhe... Kam përshtypjen se kjo biznesi nuk do ketë kur, nuk do marri kur hajër. Qa të bëjmë që nuk do bëj hajër, asë njerë. Unë përmete jam dore që... Genti, sot për tonë të bërë çdo gjë. Jul dhe Ermal në zinë justifikime nga më të ndryshmet. Këto fishekët, kush i la këtu? Do shtrimi qikun, po mos bëni shumë. Oh! Sajrë që... O gëndë, habi qik dhe në bëjë. Juli, po bëjë punë të shpisë, nuk e shikon? Ormal, habi qik dhe në se po lidhë këpucën unë. Po ti nuk e shenë që unë po bëjë një qendro këtu tani? O gëndi, o marigo! Hapi qik derën, vaj, se s'u gjithi gjë. Po se hap do të mor, Juli, se kam vrar dorën. Ke vrar dorën? Po kure vrave dorën, minotra? Ja, mor, Juli, tani. Dale. Orman, po hape të jesu mu në pikrau, nuk lëviz do të orë nënë. Që ta hap të jemë, po më kam pikëmbën. Po kështë pikëmbën, tja, mama. Unë s'kam pikëmbën? Kure kështë pikëmbën, tja, ma qërë.
E theve? Ç'bëre më? Jam afër. E theve? Lisa, pas dushit, s'para të bëhet punë. O Lisa! Ngrije çik skaldabajën. O Lisa! Lisa voi. Amore, ha veti, ha, të më hëngre. Me qenë se semi mirë këshu nga mesi se është fundi muajit, do hapesh pak derën? Derën? Derën, a hapi qik derën, flutëm? Derën, wow, ju të pali vanosëm, se se ndihem, ju të... Bajin një të rafë. Wow. Bajin një më të rafë. Bajin një më të rafë. Erblin, ti mu qëllon asë një herë në shenjë. O, Blino! E, po së të mbajti një. Se u smurë në këshu gjithë për i demë, po. O, Blino, o, baj. A, se vetëm ty të të një sekundë, po një sekundë atë qëna, se të të hapë! Qekë e mo, Juli. Ma hapi qik dherë, bërë. Të hapun më shpirti, Juli. Atë qaquni, atë qaquni. O vla. A zësaj trashi, jote. Dherën, bërë, dherën. Arrova. O vla, dherën, a një gjokë në vjezhur ma, në vjezhur ma. Unë të hapë dherën, më po, do ju shkrim të gjonat me. Ollale, a ka mu që të hapësh dherën atje, atje, dherën atje. Dherën jashtë, po? Po jure, po si të hapun derën jashtë duke qenë brënda, ta dhe si të një. Do dalë jashtë, ja, dalë jashtë dhe të hapë. Dalë, kush ma api derën, më të një shumë, që bëhë shumë. Cubi, mos prej ka zjesë se thyesh. O, Cubi! Cubi dhe motër! Po, dhe jo, hajte pra. Sa në gjanë kjo me këte? Ale, kompliment që të bërë. Hapi që derën, hapi. Derën? Derën! Jo po muri, derën pra! Unë t'hap derën! Jo ma Juli, jo se kam lyër, thonjë të këmbës me French. Qa fletime, ishi, pashke një flokë, t'i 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 Hajde që. E, a ke bezime hapi qik derën, vlaj? Simpire, erë, simpire. O, Egi, hapi qik derën, vlaj. Më të sigur i ke e shalte njët mërë. Morë dhe është. Si të hapë derën, më steke vjetër mërë plakë. Derën të hapë unë. O, steke? Jo, më steke vjetër, dhele. Më veshë në steke vjetër. Në hapi qik derën, vlaj. Le të hapi një tjetër nga të që kanarë nëse dreja këtu. Cubi. Ku ke cumbi në cumbi, mo jam gjeti, mo. Lisa të hapi. A, Lisa, po Lisa si rafë si alivani, ma ti. Hajde, pra të lesë. Lesë se tras Albano. Ma bet, kap. Lesë se tras Albano. Albano, jo të zotirë mund të hapet nga dora jo. Albano! Kap të dirën. Albano! Hajde, qik poshtë, se kam i mua bet. O, ishë në tomë, tha, hajde poshtë, se kam i mua bet. Qa ma beti? Po, hajde qik poshtë, pa dha. Qa problemi ke, mor Jull? Lale, hapi derën, më burë! Ska faj, në shpi ka dyrën me telekomandë. O, rovë që lale, ma hapi qik derën, më burë. Hapi qik derën. Më të fundë një batë mbrapë që të edhe atitudje, ma i më dhap derën, dhe. Dhe qërë jo të jam unë, qërash. Dhe njerë që, përveç e që jam i paralizuar politik, nuk bëjdo të nga këto veprime, që. Me hapje kufish. Unë vetëm një derë hapë, mor, zotri. Edhe ajo, e dish derës. Ha, mu ma thuj herë ta digjoj, ma. Esh dera e Gjami dhe Lambos. Lisa, jepi full vojtjes të Julit. Ej, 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 një sekundë, se latë namë, do të hapun derën edhe bolë, se shumë e zjatët. Bravo, Lisa, hapi këtë derën. Hajde, hajde, hajde. Kur hapet dyrët e jetës. Dalë, avashti, do hapesh derën di. Të vdishim ne këtu. Do hapesh derën di. Dalë, ola, të ka ratë. Në arrofshin muskujtë, do hapesh derën ti. Ruhë që këtu. Pa, pa, pa. Hajde, pa, pa. Se hapim vetë. E hapim vetë derën e nuk kanë. Po t'jo qofte, ka dole di. Ku ju të shkuti? Të hapë derën. Si të hapësh derën ti, ma? Po ti për të hapë derën, hapë vetërën, mështë të ke vjetërën. Po, po që të ke vjetër hapë, qatë të temë. O, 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 gjagji të ra kapelja, gjagji, a di sekon. Qa kishë më të ka? Gjagji, jo të dera, gjagji se kap gishtat, pastaj edhe loti këtu. E më të hapën derën, ma? Nik, gjagji, bëj në i domino. Bëj në i domino nga kodrët e ligjenit. Bëj në i tavëll, në isha. Për Gjoni ndojnë qift, andej, qift, duke bëshu të bërgjeshuri të kodrët e ligjenit. Mos, Genti! Mos! E hapun derën! Edhe në këtë të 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 të
Ka mundsi? Dhe të herë ju thash. Po se hapi që fillim. Po pse hapa se thash, po dom nimoni ju. E mblodhe gjithë maturën. Nga thirë e të gjithëve. A ka mundsi të rini urtëshin se do të hap vetë djerë? Hape. E i zotë imo. Ma se të hapem të rut, isha Allah. Do të hap vetë djerë. Të zhap djerë, më la. Papa Gjushi, viti 3. Më falë. Ka mundsi dalësh jashtë, do ta hap vetë derën. Do hapësh ti derën? Dil jashtë. Po ta hapi ti sa hapja unë, ti ke urë që... Një gjo, ka mundsi dalësh jashtë? Do hapësh? Do dalësh jashtë, apo jo? Dil jashtë. O lele! O me lele! Hap derën! O me lele! Ti ka lele! Kujtës se është i keq kuja lale me ta... Ta shi një gjo! Gjo ta! Po, po, po! Sa hapë derën, ma sa hapë derën, ma ba! Do i bish derës. Do i bish derës. Kur them unë do ta hap vetë derën, ti do ta hapësh ti derën, do të them pse hap derën, ma bukur. Okej. Okej, jepi. Gjej derën. Se sabe! Tchau!